Partia Socialiste duket se po del përpara me një rezultat fuqishëm në zgjedhjet e 11 majit, sipas projeksioneve të para nga procesi i numërimit të votave. Me 83 mandate të parashikuara, socialistët mund të sigurojnë një shumicë gati cilësuese në kuvendin e ri, pa llogaritur ende ndonjë marrëveshje të mundshme koalicioni pas konstituimit. Në krahasim me vitin 2021, PS-ja projektohet të ketë 9 mandate më shumë, një rritje e ndjeshme që buron kryesisht nga dy qarqe, Fieri, që nga vetë kryeministri Rama i quajti gjatë fushatës si kryeqyteti i socialistëve, pritet të japë partisë 3 mandate shtesë, dhe Elbasani, ku projeksionet tregojnë për 2 mandate më shumë se 4 vite më parë. Në ligj të ripër, socialistët parashikohen të përmbysin rezultatin e vitit 2021, duke siguruar nga një mandat më shumë në secilin qark. Në dipër, Partia Socialiste kalon nga 2 në 3 mandate, ndërsa Partia Demokratike zbret në 2, ndërsa në Lezhë, për herë të parë pas disa zgjedhjesh, Partia Socialiste del në avantazh në rezultatin 4-3 ndaj Partisë Demokratike. Rritja e lehtë projektohet edhe në Shkodër, një tjetër qark me peshë simbolike dhe politike. Sipas të dhënave të deritanishme, PS-ja fiton 4 mandate, një më shumë se në vitin 2021, ndërsa Partia Demokratike ruan një nivel me 5 mandate dhe 2 mandate të tjera i shkojnë Partisë Social-Demokrate. Megjithatë, rezultatet ende nuk janë përfundimtare. Projeksionet sinjalizojnë një mbështetje të ripërtrir për Partinë Socialiste dhe një sfidë të re për opozitën shqiptare për të riartikuluar veten në një parlament me shumicë të konsoliduar të mazhorancës aktuale.